Ukraina sot ka hyrë në ditën e 26 të luftimëve, prej 24 shkurtit, kur Rusia e nisi luftën. Mariupoli vazhdon të përbalet me situatë të rëndë. Reth 300.000 njerës janë të blokuar, parim, ushqim dhe uj, si dhe në bombardimet të mëdha. dha. Ukraina ka i njëruar kërkesën në Rusisë, për të dorzuar këtë qytet, duke thënë se premtimet ruse për të hapur koridorë humanitare nuk janë të besueshme. Njerëzit janë këshiluar që të strehoen pasi një tank 50 tonësh me gaz helmues është dëmtuar pas bombardimave në një central kimik afer qytetit Sumi, duke shkaktuar rjedhe toksike të amoniakut. Përfatsuese i larti bëhes për punët e jashme dhe politikën e siguris, Josip Borrell, deklarojë sot se Rusia po kryen krime të shumë të lufte në Ukrajin. Rusia me të vërtet po kryen krime të shumë të lufte. Duhet të them këtë, ajo që pëndonë në Mariupol është një krimi madh lufte, duke shkateruar gjithë shka, duke bombarduar dhe vrarë të gjithë padalim. A i shtoj se bashkimi Evropian duhet të dënoj ashë për veprimet ruse, pasi Moska përdor kapacitetet ushtarake kundër civileve. Qyteti Mariupol do të shkaterohet plotësisht dhe një rëzit po vdesin, tha Borel, duke njoftuar se bëheja do të vazhdoj të mbështes Ukrajinën me të gjitha burimet e saj. Kremlini këtë të hën është shprehur se nuk ka asë një përparim të madhë në bisedimet për pache në mes të rësis dhe Ukrajinës. Mediat e huaj bëjnë me die se zëdhën si Kremlinit, Dmitri Peskov, ka thënë se duhet arritur përparimi madhë në bisedime, para se të jeti mundshëm takimi presidentit Rus, Vladimir Putin, me homologun e ti Ukrajinës, Volodymyr Zelenski. Izraeli është duke bërë përpjekje për të ndërmjetësuar bisedimet me Sukrainës dhe Rusis, dhe në të ardhmen mund të jetë vendi i koqiri në kociatave të nivellit të lartë, ka thënë presidenti Ukrajinës, Volodymyr Zelenski. Kryeministri Ministri Izraelit Naftali Banet është duke tentuar të gjejës gjithë e përmbajtjet të bisedimeve. Ne jemi mirë njohës për përpjekit e ti dhe heret apo vonë ne do të njësim bisedimet me Rusin, me mundësinë në Jerusalem, Kjo është vendi i dur për të gjetur paqë, nëse është e mundshme. Presidenti Rus Vladimir Putin ka urderuar pushtimin e Ukrajines më 24 shkurt. Aj ka urderuar operacion special për të të qmilitarizuar Ukrajinën. Veprimi Kremlinit ka nëzitur zemrimin dhe është dënuar në shumë vendet e botës. Shtetet e bashkuara dhe alatet janë përgjigjur me sankcionet ashpra kundër Moskës.